Wir hören nicht auf der Mende, die jagen jeden Resort von ihr jeder Privatte. Die Spektakel, wo ich euch bin, wird schon nicht gebrüht. In dem Spektakel passt genau. Bevor ihr euch, Julian Veda, wer? Eliona Pitaka. Shiko, ka një problem. Ky në të vërtetë është Albano. Por ta bën palestër. Por Albano nga mesi e poshtë gjithmonë kështu ka qenë. Se keni parë? Je, se kemi parë, jo nuk e kemi parë. Eliona, si je? Mirë. Mirë, më mirë. Do një duar tërkitje? Po. Qof. Mua. Dhe se ti thoja Nëse do të duar tërkitje, ktheu pak kështu, si pandej. Smlat, e humbët këtë rast. E mora dhe përpa. E donë e bëja. Po ti e femër më potër. A, e the ti, hë? Po i vë që ti, më ti ti. E gjenë për përshurë. Juli dhe Jona, jeni aty për diçka tjetër. Ha. Ty gjithmon të ka pëlqyer, Juli, që të punosh me Lionën. Sot është rasti, ti je një mjek, je doktor, laboratori, bën analiza, ndërkohë që Eliona është asistentja jote. Nëse keni fat, diku aty rrotull mund të keni një përparse në gjë. Nëse kemi fat. Për çuna. E po, s'len çuna, mërë. Kemi këto, doktor. Hajde, hajde, s'ka gjë ti asistente, ta. Se nuk më na intereson shumë për përparse. Je më mirë me përparsen e kuqe që ke veshur. Mirë. Vazhdojmë. Kemi pritje sot, kemi pritje. Po, kemi se s'kemi. Kanar më ashtu pak duart se i kam me mikrobe se është. Andrea, ti ke sjell analizat pardje dhe jeni me rak. Disinfektojmë. Më jep atë. Faleminderit. Ja kështu. Mirë, mirë doktor. Mirë. Un kam sjell ato analizat para 2 ditëve, doktor. Ulujer. Faleminderit. Faleminderit. Jumoni nga veshët? Se bësh çka? Jo, më doktor, un analizat kam. Keni sjell analizat e çfarë? Të urinës, doktor, para 2 ditëve. Të urinës. Po. Më jep pak po, si nga dal analizat ti? Një sekond, doktor. Ku kemi analizat? Ja, ku kemi direkt. Nëse bja se voi gjej unë analizat tash. Atëherë, këto janë analizat tuja. Atëherë, ti djalë? Po, doktor. Je Andrea, po jo? Po, të çojmë, doktor. Nuk ka ulu. Një sekund, lutem se... Doktor? Po. Andrea? A, kujdes. A, bashkë, doktor. Më falë, a kene shqetësim ti djalë? Jo, doktor, shumë mirë. Të kruet, kruet? Jo, atë gjë. Flasë të kruet... Atë kruet trupja të shu, jo? Jo, mërë doktor, si kokre mollës për thashti bë njërë analizat. Apo për qef, atërë unë nuk kam fare lajmet mira për ty djalosh, sepse juve keni një sëmundje që quhet muçnanizëm hipofizar. Ajde, sëmundje, ajde. Jeni muçnanizuar në mënyrë të hipofizuar. Po jo, doktor, qëfar është jo, doktor, se unë jam si kokre mollës, që a i ke këllet? Ti mua më vënë në dyshim profesionit i mua? Të lutë, ma? Më vënë në dyshim profesionit i vesh la push? He? Në qofë se do? Jo. Më falë, ti vajzë, ditej. Ti më vënë mua, jo ti, falë. Jo. Ti më vënë mua në dyshim profesionit, ditë për jashta, je me muçnanizëm hipofizar, për ndryshe, hec! Hajde, djali. Ku shkoj kjo, mërë? Hajde. Se marrë vesh, mërë. Tu, doktor, këtu. Më ashtu duar se dhash dorën gjifar lojë. Ti kështë për analiza dhe ke një parandjen jo të mirë, sot. Baje më larkë që mos në bi uji i pa hapur. Baje, bëje? Osa, bukur. Juli, që të tërisht fjalla pozitiv, mjekësi është fjalla keqe. Ja, se presim një pacient tjetër, po. Hajde. Përshëndetje. Si e? Ja, doktor, pacient i radhës. Falë, se isha po bëja pëca prova për një shfaqen teatr. Mirë, doktor. Mirë se erdhët. O, bo, bëja dhash dorën. Se u gjeta.
Urdhoni, uluni. Mirë se u gjeta. Juve keni sjellë për analizë apo jo? Po. Them drejtën e kam parë. Po. E kam parë me kujdes urinën tuaj. Dhe në fakt ja i sekond lutem, sekond se kam ta kështu. Doktor. Doktor, të nalë kështu. Më fal. Sa vjeç ishe ti? 29. 29. A man, se vetëm tim ke ngel pa më thënë gomari ta vend. Sa vjeç ishe? 29. Më djalë. Atëherë, unë kam parë me shumë kuriozitet dhe me shumë... jo, jam mirë, doktor. Shqy që jeti mirë, doktor, se ne të tjerët, s'ka që. Dhe... e kam... u bëf 600 vjeç njëherë, po... Faleminderit. Edhe nuk ta them dot me plot gojë, domethënë. Po, pse doktor? I pash analizat. Dhe nuk i pata besim aftësive të mia dhe profesionalizmit tim. Dhe u konsultova me një mikun tim, me një mikun tim që është që punon si unë në Orlean, në Francë. Dhe e quaj Louis de Corroy. Louis de Corroy. Dhe ky u konsultua madje edhe me një shokun e vet që është në Paris. Couard de Poix. Të dy dhe edhe Couard de Poix u konsultuan me një mikun e vet në Brazil, që është i shuar, që është... Këmi i ku në Brazil, më tha që ti doktor në Shqipëri i kishë shumë të drejtë. Për qa more, amante? Analizat, unë i kam parë dhe ti i ke dalë pozitiv. Pozitiv me qare. Ke HIV-AIDS dhe je pozitiv. Njallë. A e ma thuaj dhe njëra tu. Na falë pak se. Po, po, ndërta. Tani, Uli, e konsultoj me këtë Levi'sin si e kishte ky? Jo, jo, me dy shokët e mi që i kam koleg dhe... Aman, doktor, bjeri shkurt, ma thuaj dhe një. Ti me qa jam? Ke dal me HIV-AIDS dhe ke dalur me HIV-AIDS pozitiv. Pozitiv? Po... po... pozitiv do të thot që është të mërësisht... negativ. Ta shim të lutë, se ma vure këtu. Jam pozitiv apo negativ? Ti je pozitiv. Po pse duhet të mërzitem? Sepse pozitiv në analizif është negativ. E se sa jetë kam, o doktor, aman? 10, 9, e më mirë? 8, 7, qa, sekundare? 6, wow, pësho, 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 jemi jetës. Ore, më fali sekund. Më fali sekund. Më fal, unë kam analizuar shumë mirë ato. O doktor, po më fal, që të gjithë të dësidës. Po? A duhet gjaku. Po pra. Po unë i copë kavanos me kak të sola, ku i jetë?
Po mësole më feqen, te feqja gjitha. Pas feqes ishte, ishte recen fiku. E thola këtë duke i mirë, që të thoshim jemi familje që bëjmë vetëm recen, si jemi do si done. Po pas pra receni brënda kishte krimba, dhe krimba të ishi me hivajt pozitiv. Po mirë, pëse krimba të ka njës, duka mune. Po krimba të jo ti. Po mirë, unë doj hata, se se do bëj seks me ata, ndër Barcelona, preve gjatë. Ikoj, ikoj, ikoj. Iko, iki. Iki, ti mu. Hajde, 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 hajde. Na fali, na fali, doktor. Më laj pak Duart, më laj pak Duart. Qetso pak, qetso, qetso, qetso. Faleminderit. Pacienti ti. Doktor. Si jeni? Mirë. Prap ti je? Po prap më doktor, se si jam i qetë, erdha ti provoj dhe njërë analizat. Po të thash pra të shihem me muçnanizëm, hipofizarun e ti shumë mirë të shihem. Po mirë, lutem mos të përcjell, shikoj dhe njërë të lutem. Ja më jaj, sekund. Mos. Qa, sot e ke për këte? Që parë? Ha, doktor, si duket? Ha, mirë. Baje pak, baje pak, baje pak. Po nuk e shiove. Ha, doktor. Të thash, je me muçnanizëm hipofizar dhe se luan topi as bamiri. Po jam si kokremollës, por doktor, të dalja shtetit vizitohem da një kanë gjetur. Hajde të shisje si kokremollës, po pse më vend dyshim profesorin? Për jashtë. Djalosh, djalosh, hajde, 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 hajde. O, ti vajze. Na falë, që të bëjë më doktor, që të dyshim profesionin. Ure, nuk e kam vënë kur, që të bëjë doktor, që të bëjë? Ja se po vjen tjetëri. Që 4 i martuar dhe 2 orë e gjithë bëndë një. Për shneti, më falë, këtu është doktori? Po këtu është urdroni. Falë më derë, sjeni. Sjeni. Doktori, këtu është lutem? Doktori, unë jam. Ja, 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 ja. Atërë, doktora, ka mundësi të ndesh pak me këtë zënjushën se komi mua betë. O, djali, diagnozën të ajep doktori jonë. Edhe jërë, jam unë doktori, ajo është një asistente... Goca, ka mundësi të ndesh qik me doktori? Okej. Po. Urdo, doktor, kam i problem të madhë familjarë. Bëjmë analizane. Po, dakord. Tashi, unë quem... Unë quem Keti, parket laminati. A vash, a vash, s'ka bërë. Po, po, vazhdo, vazhdo. Jo, atërë, si që po thoja... Mos po të bezdis, la? Po të gjoj, ma po të gjoj! Po flasë, ma... Okej, ka të gjithdo, mos po të bezdis, la, folo, la! Atërë, atërë, problemi im, kam i problem të madhë familjar... O, zotri, a kam të qimë! A kam të qimë! Të lutëm të shi, kemi hale këtu, kemi arë që kemi hale! Avash, avash, ti vajzë, dil te... Ose rikë të mesë. Atërë, doktor... Po. Kam një... Gruja ime... Po? Gruja e dashur... Nuk mbetet 7 zënë, kemi 5 vjetë bashkë. Dhe kam ardhë bëj analizat e lëngu tjetës, dhe më thënë. Lëngu të kujtë jetëm? Jetës që bëhet jetëta. Po mbase... Mbase sështë dhe faj i saj, mor zëtë. Mbase sështë... A e këni provuar të ngele një 7 zënë? Kusht gëllë? Gëllë unë 7 zënë, më? Do ngelli gruja më vlaj, unë. Gruja më gruja do ngelli, pa e keni provuar, do më thënë, a e keni provuar. Po, si se kemi provu më vlaj, kam provu i kam thënë zemër. Mirje po, ngelli shtatë zënë sot. Po jo, Marion. Shiko, atyre që ta shpikojnë, fa si kështë emrin? Keti, parket laminatin, më thrasë. O, Keti, të gjo Keti, që të një grua, që të mbetet shtatë zënë, po? Një burë duhet të punojë. Punojnë më vlaj, punojnë. Punoj shumë në. Ha, pra, mo, ha. Punoj 12 orë ditë, mo. Punoj, këthem, punoj prap, iki, flej gjumë, qovë njësë, mre, punoj prap, këthem, prap, shpi, punoj prap. Punoj. Si punon jashtë. Po, mor, vla. Dhe kur vjene, nuk e gjesht atë zanë. O, vlaj, nuk këthem me punu jashtë, duhet të shkosh në krevat, në shpi, e qon krevat, gruan dhe punon në shpi. Punoj edhe në shpi, o plak, ato, hidraulike, të një bëj Fëgriferin të gjonë, edhe grunë e kam qësumë kërvat, e kam lënë. E lashë kërvat u këthejet njësë me në shpirë, ngele shtatë zënë jo, thotë. E kemi provu dhe në kultukë, së ngele prapë, së ngele mërla. Unë se jam psikiatrë mërla, gjithë shmëndër i të erdhe në këtuar. Edhe jërë, du kur ta qosh në krevat gruan, aty punoti.
Kur është ajo aty punon krevat, punon. Edhe krevatin e kemi rregulluar. Kur ka kërcit ajo rrota. Jo, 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 mar burr, jo, jo. O plak, me gruan duhet bësh dashuri. Po bëjon dashuri me. Po ha mos i them shpirt, mirëmëngjes. Fa pikim pun. Kur themi them si kaloi, i kam fërkuar 3 herë supin, 2 herë i kam prekur kofshën, ka pas raste i kam prekur çik mollzë. Edhe kaq s'ngel më vëlla. O plak, edhe falni se 2000, o, fal me gruan duhet bësh seks mos seks. Seks për t'njëri shtatë zanë tjetra, mu. Hama, me qarë thua, qarë thua, qarë thua! He, qarë thua njo? Pika që s'ju bje, pika t'ju bje! Bëjmë të gjëra me ropë të shpismër, të zorë të dhvi! Qërë pësirë, të degjeroj, imoral! Shtoni me gratë tua, jo! Pika, shkohet me njërës të shpismër! Po timi, me këshkon! Shkohet me grunë që e manë shpi 5 vjetë! O dalë boj, o ti quni! U kam dy kalamaj me robë në shpi si kam bo! Po tërë... Po tërë kesh, po tërë kesh, do të futë në burgë mërë! Si më do të futë në burgë mërë, po pranej! O plak, pranej baba i nusës, pranej të ka dhonë të vajzë, me bo në i fmi! Sa do të thush kalamajve mërë, më legend? Se do të thush kalamaj? Më falë boj... Më shoj që po ti më falë, me kë e bënë? Me burrin! O njës të degeneru! Po si shkohet me burrin? Më falë më zotë një që... O që që të të përshkë! O që që! Që janë të pacientë? Më falë! O zotë, nuk ka një gjotë keshë mëra një... O së të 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 përshkë! Më falë, o quni, nuk ka ndonjë gjotë keshë mëra një shkenca, një feja, një shdo gjomër. Burre gru... O, pëse s'de një pukë për visjan, pëse s'de një pukë, së deshë e rëtë tira, njështë të degenerua. Dakor. Me që se ti nuk e bëngë të... Ullu. Mosu shqetëso, mosu shqetëso. Unë vise kam halë, ju i një degenerua, në baj një degenerimi për vete. Atire, me që se ti e ke problem të... Po. Sile e gruan... Shupunohet! E dim se, se atë gruan tate nuk e kam ropë në shpi, sile e këtu... Shupunohet, e, ta leu shtatë zanë dhe e vene e merë gati plek. Falim derë, ta shi një kërkes kisha. Urda. A ka mundësi të ma le kjo goca se ka dorën më të letë, fap? Shiko, ajo mu ta le, po prapë me shiringën ti me të vejtë. Ska problem shiringa, nuk ka problem. Falim derë, hajde pun të barë, të barë. Falim derë. Të degeneruar komplet. Po, hajde. E që na gjedi, mërë, na gjedi. Andrea, ti e më i zgjuar se doktorin. O, ti e Liona, hajde për e. E sola prapë më sola, i kam edhur këtë radhë, i kam edhur vaj makine, i kam edhur urinën e lopës, i kam edhur urinën e gjyshit. Të qita e kam berë mix këtu tani, ishala, të shofim. I për ik tani, të mbaroj punët, marë në telefon, hajde. Doktor. Prapë ti? Prapë. Po, prapë erë dhe më falë. Po, që gjithë shmën? Tani, të lutem, është e freskët, është e ngrotë, mund të testosh qërë, të lutem, së vëzej gjumi natën, doktor. Nga meraku, doktor. Ta shi, me sy. Po. Me sy kësaj radhe. Shikoj aftësit e doktorit, hajnë. Përvesh se ke një prostat të fryrë, e para e ke muqnanizmin... Hipofizar. Kronikët. Asë se lunë topik të, shikoj ke. Ke prostat në fryrë, ka fillu makina me djek motor. Dhe më thonë dhe lopat pre tre vica pre jerë, vla. A ke shikë, ja ku e ke. Dakort? Dhe mos ma vërë asë njën dyshim profesionin. Dakort? Të lutëm, doktor. Dakort? A, falë, ke dhe gjyshin për të zekë. Se... Gjyshin? Unë e lashmirë gjyshin. Pa e lemi, pa i kur qkosh, s'ke për të tjetë më të duke. Doktor? E Liona mbaruan për sot? Për ardhur të sjellësh një kampion urine, je shumë merakli për shëndetin. Mi lyp pak ato duar. Shëndetin? Se mjanë pikrat. Qa është kjo? Êshtë urin. Shiko, se mjanë pikrat. A do më bëshik masaj vetëm? Sa është?
E tu po më sfrega fare nga pesha, nga pesha. Po. Urdo. Juve çfarë nga se dyshoni se mund të se vuani se? Ishte viti 90. Pse e kemi bërë gjithë se? Nena duhet vetëm ajo. Ishte viti 97, doktor. Data 15 mars. Kur fillova këtë pasion timin. Çdo ditë gjatë këtyre 20 vjetëve, mëngjes për mëngjes, e kam mbledhur për të parë evolimin e shëndetit tim për gjatë këtyre 20 viteve. Kujdese, se e kam me merak. Po, fol. Edhe siç po ju thoya, ka 20 vjet, është pasion mbi të gjitha. Është tendencë mbi të gjitha. Po, kurrë. Ops, se harxon. Çi ka ball kazani kjo, mbaka ruaz. Tash çfarë duhet bëj unë tashim, doktor, që të marr vesh si jam me këto? Mfal, ke pru pak shumë plak. Shumë. Do të thon, po tash nena duhet një e freskët tash që ti bëjmë analizat. Kjo s'na hyn punë, kjo është për muze. Po keni një kështu që ta bëj? Ja këtu, djali në tualet. Jo, tualetin e mora vesh në tip sufilxhani në gjë me që. Ke atje, ke një, është një atje ka shkruar me kontener. Është i voshkël na kaq. Atë derdhe po, s'na duhet gjë. Tu edhe. Faleminderit. Qa mban kjo tokë më këshu? He, doktore. He, moj Eliona, he. He. Ke nevoj për analistime? Jo, moj, po këtu jemi në të shketi, na duart njerë, duart. Se. Duart. Cila është e sot, mja? Kjo. Se shikë ngrot. Të dyja. Se shikë ngrot. Se shikë... Më falë... Më falë, këto doj lështu se të në duhen. Pa tjetër. Juve, ku punoni? Në Bovill. Je i qarë, diku të nëzirë. Shof larkë të shi. Ajde, përgjigje nesë. Të ti lejtë, të ti kesh? Hec. Meri me vete. Kemi më, Eliona? Jo. Edi, kemi më këshu? Jo, mbaroj, ditë e sukses. Jo, mbaroj, me sukses. Kemi shkëllqyre e sukses. Eliona, mirë papë. Eliona, mirë papë.